Se më ofrojnë amnistinë e zbulesisë, nuk ka lidhje, nuk ka lidhje me komunë. Edhe se edhe te edhe gjatë heshtjes zgjedhore, edhe gjatë heshtjes zgjedhore kesh vendosur mencion në Okredor. Edhe domthon krejti edhe nuk ka lidhje, ka lidhje me ofrojnë amnistinë e zbulesisë, ka lidhje me komunë. Po si mbas te dhe prokurimi ka lidhje me ty. A ka dëgjuar se dhe vonë? A ka lidhje? A ka lidhje? A ka lidhje zyra prokurimit me ty? Po është për gjas për zyrën e prokurimit. Do dëgjuen, do dëgjuen për zyrën e prokurimit. Unë jam kesh. Kush është për gjas? Kush është për gjas drejtë të policisë? Kush është për gjas? Kush është për gjas që gjitha tenderët i keni kontrolluar? Për gjitha tenderët, domosht 70% të tenderëve i ka bën i njëjti person. Kush është për gjas? Mirë, tash. A ne kemi bërë? Folëm edhe për atë, folëm edhe për atë. Ato i për gjas se më ndërhyra ka gjithësia të drejtësia. Jo, jo, të tenderët të tiranë të ndërhyrë. Gjithësia ka bërë ajo pe grypun e vet. Janë çështje. Se kishte ndërtuar me asfalt. Si ki ket mediat iki, kesh u zot për me asfalt. Prokuroria krye nuk është vërtet, jo, nuk është vërtet. Për çfarë? Jo, i kanë deklaruar, i kanë deklaruar te prokurisë atë. Por nëse mund kanë për gjithë dhe e kanë fabrikën, fabrikën. Në zgjedhjet e kaluara, domthon ka pas marrëveshje vetëm për shkak zgjedhjesh, edhe shpolorët parohet me siguri dikujt tjetër që kanë mujt me qenë ata. Mirë, po ka qenë që i ka shfryzuar dhe ka shpërdorur edhe foçën e komunës dhe gjithatë domi ka përdorur kinse, kinse apo çeki, çeki, çeki. Bekem normet e strategjisë, normet dhe çfarë tash do normet të punës, edhe atë normet e meritës, ka dalë bre. Normet, normet aftësitë të fenitete për mbrojtjen e komunës, lek këtë shtëpi se nuk janë për rreqet, se lëna të tuaja tuaj. Po ni rreqet, po ne jam ta munduaj në kur po folim. Vetëm pyetjet leja ti për gjithë dhe gjitha lonat që e kanë bën. Dhe foçat janë komunës, ke janë kontirjet. Ka shu kanë bën marrë veshje me njerëz që i punsojnë, i kanë mbajtur një 100 vjet një muaj punë i kanë sill atë dhe çiko i keni çiko i keni kokër farole kjo është edhe ka përdor për vota po edhe po e ka përdor për fabrikë private e ka përdorur në Gjermani pjesa e ka përdorur në Gjermani siguri janë për Bosna dhe fabrikë tërësisht për vota dhe ka funksionon e po jo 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 po vesh pa vesh po çeton këta po thonë se ka përdorur me si duhet bashkëpunë i kemi kerdi ka të përdorur fabrikë private po edhe keni marrë merita për këtë se ka të përdorur ta rishiri se ka ta përfundoi ka përshiri shiri shiri të më prej normal është ceremonia prej shiri të më ceremonia. Dhe